Në kujtim të Primo Levit, çdo kohë ka fashizmin e saj. Për mua, çdo fillim shekulli ka fashizmin e tij. Primo Levi mbijetuar i Holokaustit të vërtet, filozofia të cilit ishte zgjidhja dilemave jetësore edhe në momentet ku jeta, digniteti, vlerat njerëzore takoheshin në momentet historike dhe epokale, nga ku duhej me patjetër një zgjidhje pasi përmbledhje kompresohej në atë çast dhe moment gjithdia njerëzore, me çfarë hynora kishte lënë në dorën e krijesës fjalën dhe veprën liri. Për ule me shumë ndjenjë dhe respekt për para zgjedhjeve të tua, i madhi Primo Levi, do dëshiroja të ishe gjallë, të tëftoja që të vije në tokën time në Shqipëri, aty ku populli jut në atë çast, që u çmoi momenti i lirisë njerëzore, populli im shqiptar pa një lider, udhëheqës ligjor, zgjodhje dhe për familjet hebraike i nisur nga vlerat, parimet dhe dashuria njerëzore dhe hyjnore. Do kisha dëshirë të shikoja sytë tuaj, ashtu si një birë shikon të shkuarën e tij gjenetike, me pasionin për ta çuar mëtej dhe për ta përcjellë brez pas brezi fjalën tek ardhmja për të ruajtur harmoninë mes hyjnores dhe njerëzores. Do doja të të pyesja, çfarë ke parë me ato sy gjatë jetës tënde? Çfarë arritë të shquash në ferrin mbi tokë? Holokaust si edhe çfarë të ka dhënë kurajo për të jetuar? Cila pjesë në shpirtin dhe mendjen tënde, ajo hyjnore dhe njerëzore arriti të mbartë më shumë vuajtje dhimbjet për çmimin, denigrimin e qenies njeri? O sa shumë gjëra kam në mendje dhe shpirtin tim për të ndarë me ty biri i denj i kombit hebre i paqes dhe shpresës për të gjithë ne. Por rëmoj të gjej nga ty një përgjigje. Dhe më në fund, u kuptuam pa folur, pa u parë në sy, por si dy qenie njerëzore, njëri në amshime tjetri gjallë, rrugës që ju e përshkruat para meje. E gjeta përgjigjen që kërkoja. Çdo shekull ka binte vet, që zgjedhin lirshëm papën ose fashizmin. Unë jam edhe prind, dhe me shembullin për kushtimin, sakrificat dhe devotshmërinë time, të premtoj se në çdo çast dhe moment, nuk do resh të foluri dhe mësuari vajzës time Ester, emri që ju e dini shumë mirë në historinë antike të popullit hebre, princesha që u bë shpëtimtarja e tyre, se çdo sekond, orë, ditë, muaj, vit është një shekull i të ri, dhe ajo duhet të di se sa shumë keni vuajtur ju para ardhësit tanë të çmuar. Faleminderit ju, Primo Levi.